Nesër gazeta në Kosovë asë Edmund Rexhani, skandaloze. Pse edhe 19 vjet pas luftës me Serbinë, gjykatat në Kosovë nuk trajtojnë paditë e qytetarëve dhe bizneseve për kompenzimet e dëmeve të luftës. Pse edhe me këtë qeveri, edhe këtë kuvend të stërkequr, nuk ka gjë sa të ketë vetin e vetë pastrim të pushtetarëve nga krimi e korrupsioni. Deri kur nën toka e lidhur me mafio politikanë të njohur e të inkriminuar do të udhëheqin e sundojnë Kosovë. Lexojeni të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme Kosova Sot.